Betejë për qytetin lindor të Bakhmutit vijon e dhunshme me Ukrainën dhe Rusinë, që pretendojnë se u kanë shkaktuar humbje të rënda njëra tjetrës. Rusët po përpiqen prej muajsh të marrin në dorë qytetin, por forcat e Kievit rezistojnë mes përleshjeve të përgjakshme. E ndërsa presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky foli për 1100 rusë të vrarë gjatë ditëve të fundit, e shumë të tjerë të plagosur. Dhe nga ana tjetër, Moska pretendon se ka shkaktuar 220 viktima në radhë të ushtrisë ukrainase gjatë 24 orëve të fundit. Komandanti i forcave toksore ukrainase kolonel general Oleski Syrioski tha se grupi mercenari Wagnerit, i cili po drejton ofensivë ruse në Bakhmut, po sulmon trupat e tij nga një sër drejtimesh në përpjekje për të thyer linjat e mbrojtjes dhe për të avancuar në distriktet qendrore të qytetit. Kreu i Wagnerit ka akuzuar për tradhtisë zyrtare të mbrojtjes në Rusi, duke thënë se po i lën qëllimisht pa furnizime me armë njerëzit e tij. Sipas analizës, Prigozhin është mbivlerësuar besimi Putinit tek forcat e tij para ushtarake.